Mbrëm në emisionin Top Arena në Top Channel, Julian Deda është vënë përballë disa pyetjeve pikante nga Eriola Doçi. Kjo e fundit nuk ja kurseu pyetjet për jetën personale, por edhe në lidhje me Big Brother VIP 3, ku së bashku patën një rrugëtim të bukur. Por jo vetëm kaq, pasi gjatë intervistës, aktori dashur për publikun u ngacmua nga astrologja e njohur Mary Sheu, e cila i kërkoi atij një puthje. E dua një puthje, ishte kërkesa ish banore së edicionit të tretë të Big Brother VIP. Unë të puth, por kam frikë se bëhet ves, ishte përgjigja e Julit. Unë se ka prajimin as me puthje as me viktimizim, shtoi Deda më pas me nota ironie.